Perëndit, herojnë, betejat e ashpra, dashuria e tradhia, një kali drujnt, e më pas, shkatrim. Lufta e Trojës nuk ka një datim të gjithë pranuar, sa kohë shumë historianë studiues e vendosin dikush në shekullin e 12, dikush në të 13-in, e nuk mungojnë edhe ata që mendojnë se është zhvilluar në shekullin e 14 para Krishtit. Pavarësisht mendimeve të ndryshme, ajo është padyshim gjarja më legjendare e historisë së njerëzimit, e cila gjerësisht është konsideruar si boshti ku mbështetet kultura e lashtë greke. Por a është kjo e vërteta, që shpesh ka kontribuar në krijimin e një opinioni jo thjesht të gabuar, por edhe të deformuar? Çfarë ishte në të vërtetë lufta e Trojës? Kush ishin ushtrit pjesëmarrëse? Figurat kryesore mbi të gjitha, a është ajo një luftë e lidhur vetëm me grekët e lashtë? Sigurisht, historinë do ta rindërtojmë duke u bazuar tek faktet dhe dokumentat që fshihen jo dokundo, por në këtë kryevepër, në Iliadën e Homerit, por edhe tek Odisea. Sepse në këto dy kryevepra është shkruar gjithçka, edhe pse dikush nuk ka dashur kur që ato të lexohen siç duhet. Homeri e ka treguar historinë e Trojës përmes dy poemave të famshme të tij, Iliadës dhe Odises, por përgjatë shekujve, edhe shumë vepra të tjera letrare apo artistike e kanë sjellë këtë ngjarje kaq të rëndësishme deri në ditët e sotme. Ajo është historia e Paridit, princit të Trojës, që u largua me Helenën, por të merrje një mbretëresh ishte një veprim i pafalshëm. Ktu nis një luftë që do të zgjas plot të 10 vite, e që për shumicën e veprave vuri Baltazi në betejë të përgjakshme civilizimin e lashtë grek, të prirë nga mbreti Agamemnon e atë trojan të mbretit Priam. Por cilat janë të dhënat historike që jep vet Iliada e që shpesh mia na shkalohen? A kemi të bëjmë me një luftë kaq të gjatë, vetëm mes fisesh të lashta greke, siç është lënë shpesh të kuptohet? Apo ka detaje të tjera që janë fshehur e deformuar nuk dihet sepse? Chelsea është Iliada dhe ne aty do të përqendrohemi. Një nga elementët thuajse më të rëndësishëm që saktësohet thuajse që në kryet Iliadës lidhet me ushtrit pjesëmarrëse në luftën e Trojës. Përmes zbulimit të këtyre elementëve, sigurisht historia bëhet më e qartë dhe më e kuptueshme. Homeri nuk ka mbuluar asgjë, përkundrazi, gjithçka është e shkruar, e bardha mbi zez, çka e bën lehtësisht të kuptueshme. Guneu nga Kythi solli 22 anije. E ndiqnin atë enienët, ashtu edhe perëbejt luftarak, të cilët banonin në Dodonën dimërkeqe. Në luftë, nga ana e trojanëve, marrin pjesë pajonët, që banonin në luginën e mesme të aksit, do në vardarin e mesëm të sotën. Është fundi i Republikës sotme të Maqedonisë dhe fillimi i Maqedonisë greke. Dhe pajonët janë i fis i lirë, nuk ishin as trojan dhe as grek. Dhe pikërisht pra pajonët në rastin e luftës së Trojës me udhëheqësin e tyre, Pyrrhakmin, janë në anën e trojanëve. Pavarësisht se perëbejt ishin nga ana tjetër e malit, perëbejt e Europës, e Pirot, që ishin edhe zotër Dodonës, dimër egër, si që e quan në këtë rast Homeri, marrin pjesë nga ana e grekëve. Pra në katalogun e anijeve, apo rreshtimin e aleatëve, ishin edhe pajonët e perëbejt, që në të gjitha rastet, nga autorët e lashtësisë, konsiderohen si ilirë, por jo vetëm, sepse Homeri në Iliad ofron detajet të tjera edhe më interesante. Gjurmët në këngën e dytë e mëtej, në mjaft pjesë të poemës, janë më shumë se të qarta, e lën pak hapësirë për interpretime. Dardanëve u printe princen e Ankiziadi, që me Ankizin, Afrodita e lindi. Pajonët përmënden
Dardanët bides një lloj pjesë dinastis, gjysme dinastis përmendet. Ajo që është më interesante është që ne kemi një dëshmi të toponimit që është rëndësishme. Është ngushtisa e Dardanelëve. Dardanelëve është një emër që lidhet me Dardanët. Të tërë studimet që kanë parë unë tregojnë të rëndësishme këtë çështje. Madje edhe disa mbishkrime, pak të njohura, të Ramses i dytë që janë gjetur në këto piramidat, përmendet DR1, domethënë Dardanët, përmendet Dardanët. Për të kuptuar rolin e këtij fisi të famshëm, duhet të kthehemi në mitologjinë trojane dhe etruske. Dardani ishte djali i Zeusit, i cili themeloi Dardaninë, ndërsa pasuesit e tij hodhën themelet e Trojës së lashtë. Ka patur shpesh tentativa për të krijuar dy entitetet veçanta, pra për të thënë se Dardanët i lirë nuk ishin Dardanët e Trojës, por faktet flasin ndryshe. Për më tepër, autorët e lashtësisë që japin detaje për këtë lidhje nuk mungojnë. Edhe Hesiodi, një tjetër historian i kësaj kohe, flet për shpërnguljen e Dardanëve nga Europa në drejtim të Azisë së Vogël. Biles Hesiodi e shtrin edhe më tej se në ndërtimin e Trojës përmend dhe një port që quhet Porta e Dardanëve. Më pas, si reminiscencë e kësaj dukurie që del në burimet historike dhe nga mitologjia, bien, të themi kështu në kurth, edhe vetë historiantët e periudhës romake. Ne dim se një pjesë e mirë e perandorisë romake është drejtuar nga perandorë me origjinë ilire dhe origjinë dardane. Dhe pikërisht, në shkrimet e tyre, historiantët e periudhës romake kur bëjnë analizën e origjinës e perandorëve të saj kohe, për shembull si janë perandorët Diokletian etj., i marrin me origjinë të largët Dardane nga vise trojane. Duhet kemi parasysh që në epokën e Hebronzit, në gjithë Ilirinë, sidomos nga viti 1600, nga viti 1500 para Krishtit, ka pasur shumë lëvizje. Dihet nga ana arkeologjike që nga zona e Dardanisë e sotshme si nga fitë kryesor të Ilirisë edhe nga zonat e Trakëve ka lëvizur një lloj popullsie madhe edhe ka ikur nga ana tjetër e Turqisë në Anatoli. Perandori Ilir i Romës së Lashtë, Klaudi i dytë, ishte një ndër ata që e ngjiste origjinën deri tek Dardanët që themeluan Trojën, siç shkruhet edhe në veprën Historia e Perandorëve Romak. Autori britanik William Hazlitt, në enciklopedinë e tij të gjeografisë antike, i lidh qartazi Dardanët jo thjesht me rrënjët pelazge e më pas ilire, por edhe me hapësirën ku ngrihej qyteti i Trojës. Ata ishin hallkalisë mes ilirëve dhe trakëve, që më pas krijoi shumë civilizime të tjera. Për shembull, thuhet që nga Straboni që Dardanët i ndanë në dy pjesë, në Dardanët e Europës, Europian dhe Dardanët e Azisë Vogël. Gjë që do të thotë që Dardanët ishin ata që më pas krijuan shtetin Dardanë në territorin e Ballkanit Qendror, një fis mjaft i zhvilluar për kohën dhe me mjaft i influencë politike, ushtarake dhe ekonomike në shtetet ilire të asaj kohe, por një degë e këtij fisi kaloi brigjet e Adriatikut duke u vendosur në Italinë e Jugut. Lidhjen mes ilirëve në gatishullin ballkanik, italik dhe atë të Azisë së Vogël e mbështet edhe autori e studiuesi francez i fund shekullit të 19 e fillimit atit të 20, Zakaria Majani. Në veprën, etruskët kanë filluar të flasin, publikuar në Paris në vitin 1965. Misionari dhe historiani Edwin Jacques e profesori Vasco Kostić janë dy autorë të tjerë i thartë të kësaj teze. Nuk duhet harruar kryevepra Illyricum Sacrum me autor Daniele Ferlatin e botuar në 1751-shin. Plot 5500 faqe të ndara në disa vëllime, të plotësuar edhe nga kleriku dhe studiuesi Jacopo Coletti, përbëjnë atë që profesori ndjer Aleksandr Stipčević e cilësonte një vepër monumentale europiane. Edhe këtu, cilësohet lidhja Dardanëve Trojan me ata Ilirë.
por ka edhe të dhëna të tjera të shumta, të cilat është e vështirë dhe antishkencore ti konsiderosh thjesht e vetëm rastësi. Brygët ose frygët në Azinë e Vogël dhe brygët në Iliri, dardanët rreth Trojës ose aleat të trojanëve dhe dardanët e Ilirisë. Dhe korrespondenca e emrave është e çuditshme. Herodoti jep për shembull si fjalë frygase, Azinë e Vogël, për bukë jep fjalën Bekos, që shumë e afërt me bukë, që është një nga fjalët bazë indoeuropiane të gjuhës shqipe. Prap gjithë po nisem prej disa dhënave që i kemi edhe te Iliada. Katër breza të mretënve të Trojës kanë qenë të lidhur me Dardanin. Edhe më atut që shkon shtrimja Dardanve ka Azia e Vogël dhe shkon deri të tjetër. Për shembull, e kemi dokumentuar me sode historikisht pjesëmarrjen e Dardanve në luftën e Kadeshit, cilin e bojnë hetitët kundër Ramzesit. Mas hetitëve, prap, mas rami hetitëve, i kemi Dardanët të frigit. Frigit apo brygit e tjera, po ashtu, si mas gjitha gjasave, po edhe të Iliada, po edhe të disa rëfimit të vetë e autorëve antik, dalin në fërsi me Dardanët. Pra le të shprehim gjithçka më thjesht. Kur themi fiset e Trojës, pra të vendosura në zonën e Azisë së Vogël, nënkuptojmë Dardanët, frigët apo brigët, pelazgët, myzët, lelekët e me radhë. Megjithatë, Straboni, historiani grek i lashtësisë, në veprën e tij Gjeografia, i vendos brigët edhe në Iliri, po kështu edhe myzët. Ndërkohë Pajonët, një nga fiset më të famshme ilire, të cilësuar në Iliad si aleat të trojanëve, a i quan edhe frigas, por edhe pelazg. Nëse i referohemi fakteve, mundësit janë dy, ose fiset janë të njëjta, ose rastësia është aq e madhe, sa ato dalin edhe në Iliri, edhe në Trojë. Korrespondenca është kaq e madhe që nuk mund të jetë rastësishme. Kjo që thashëm, Dardanët në të dy anët dhe që lidhen me një, ka një kuptim që lidhen me Dardhën, një nga frutet kryesore të kohës, vendi Dardha, apo frygët që janë edhe në Iliri dhe andej, korrespondencat që edhe në fund fundit dalin dhe më vonë, që edhe Butrintin e lidhin me një themelim trojan, një legend që mund të themi që gjithë tema është e sajuar nga në këtë rast nga Virgjili, por thotë që pranë Butrintit ka edhe sot thotë një vendbanim që quhet Troja. Lidhja e Trojës me emrin shqip Troje. Por korrespondenca është kaq e madhe sa edhe arkeologjikisht. Nuk janë asgjë sepse janë edhe lëvizje. Ne dimë që shumë fiset në epokën e bronzit, pasaj pashtatë Iliris, kanë pas një rol të veçantë. Ka qenë edhe prapur, ka qenë prapur tregtia, edhe nuk është diçka rastishme. Është një dëshmi shumë kryesore. Pastaj nga ana arkeologjike duhet kuptohet që është ashtu apo nuk është ashtu. Se ngele emri, po duhet faktikisht të kuptohet kanë lëvizur, nuk kanë lëvizur, e dim që kanë lëvizur, ka diçka që lidh apo s'ka fare diçka që lidh. Po përdesë ngele emri nuk është diçka e rastishme, ka diçka. Por lidhjet sipas ekspertëve nuk kanë të bëjnë thjesht me toponimin, por edhe me arkeologjinë. Sa do të pakta të kenë qenë studimet krahasimore, ato janë të mjaftueshme për të nxjerrë disa përfundime shkencore. Lidhjet me atë që ne e quajmë kompleksi Ballkano-Anatolik, i kohës i Neolitit dhe i kohës e Neolitit, qoftë edhe fillimet e bronzit, është kaq i qartë sa ka një lidhje të pa diskutueshme gjuhësore dhe arkeologjike me disa Azisë Vogël edhe Ballkanit. Prandaj edhe korrespondencat nuk mund të jenë të gjitha të rastit, natyrisht kjo është një temë shumë e gjerë për ta diskutuar, është multidisiplinare, duhet parë nga arkeologjia, nga gjuhësia edhe nga historia, por në këtë rast duhet të ketë një të vërtetë historike.
Herodoti, apo si shnjet ndryshe baba i historisë botërore, në veprën e ti historia, teksa përshkruan pajonët dhe shpërnguljen e tyre të detyruar nga Dari, mbreti i Persis, tregon se ata jepnin një përkufizim mjaft interesant për vetë veten. Si pas Herodotit, pajonët u paracitën me preardhje të ukrase dhe koloni e Trojanve. Nga krau tjetër, historiani grek i lashtësis Apiani, në veprën e ti, Historia e Romës, thekson disa herë se pajonët përfshiheshin në Iliri. Të njëjtën gjë e bëjnë thuajse të gjithë autorët serioz të antikitetit. Historiani romak Justini shkruan se në Pajoni ka sunduar Pelagoni, një nga mbrojtësit heroik të Trojës, çka konfirmohet edhe nga Homeri. Jam nga Pajonia pjellore dhe largët. Burrave panjon ju pri. Kam 11 ditë që kam ardhur në Ilion. Sigurisht të vërtetat e Iliadës nuk përfundojnë këtu. Kryevepra e Homerit sjell mjaft detaje të tjera për luftën e Trojës, të cilat çuditërisht janë anashkaluar. Siç për shembull, për boshtin e kësaj lufte, që përbëhej nga pelasgët dhe fiset e tyre të mëdha e luftarake. Por si i prezanton pelasgët Herodoti, baba i historisë botërore? Unë nuk jam në gjendje që të provoj me siguri gjuhën që flisnin pelasgët. Sidoqoftë, është e pranueshme të bëj një konkluzion prej gjuhës së folur nga pelasgët, të cilët jetojnë akoma. Nëse do të më lejoj të nxirja një konkluzion nga këto raste, atëherë na jepet e drejta të themi se pelasgët kanë qenë folës të një gjuhë të ndryshme nga ajo greke. Të njëjta detaje jep edhe Tukiditi, historiani grek i lindur në Athinë rreth vitit 460 para erës sonë. Në veprën historit, ai thekson se banorët e Argosit, që citohen në Iliad si pjesëmarrës në luftën e Trojës, flisin një gjuhë të ndryshme nga ajo greke. Natyrisht kjo nuk ishte thjesht një luftë nëse gjithmonë burimet e mëvonshme do ta vërtetojnë se megjithmend ishte një luftë e kryer vërtetësisht kjo. Nuk ishte një luftë, po themi, vetëm e grekëve, po ishte një luftë e cila përfshiu shumë e shumë popujt tjerë të Mezdheut, duke filluar që nga ata të Mezdheut të Adriatikut edhe bigjet e Azisë së Vogël. Sot nuk ka kurfar dileme, sepse edhe gjithë ata herojt e asaj, kur shikohen nga kuptimet se si vinë, se si ndërlidhen, qoftë hipotetikisht, aty flasin të një konflikti i mëshëm për luftë për pushtet, për hapsina mes fisëve pelasge, cilat objektivisht e kanë qenë të dominusin atë pjesë. Dhe ndër këto fisë pelasge, gjithsesi si pas menimit tim, këta e vërtetojnë edhe Iliada, po edhe të Virgjili e kemi të Eneida, është janë Dardanët që kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm aty. Është viti 1868, kur Henrik Schliemann, një njeri i dashuruar me historinë e Trojës, por jo një arkeolog profesionist, duke u bazuar tek të dhënat e Homerit, niset për në Hisarlik të Turqisë, në Anadolu. Pikërisht këtu, i ndihmuar nga një kërkues i apasionuar, një diplomat, ai do zbulonte rënojat e atij që sot njihet si qyteti apo mbetjet e qytetit të Trojës. Ajo që nuk thuhet shpesh për këtë qytet është se betejë apo lufta e famshme nuk ka qenë thjesht çështje tradhie, dashuria apo nderi, por shumë. Lufta e Trojës nuk është e vetmja që u zhvillua në këtë vend, sepse shumë ushtri të tjera u përplasën këtu në periudha të ndryshme. Mes viteve 1915-1916 u zhvillua lufta e Gallipolit apo e Çanakalas, siç njihet ndryshe. Ajo është një nga betejat më të mëdha të luftës së parë botërore, ku nga njëri krah ishin fuqitë Antantës, britanikët, francezët, rusët e me radhë, e në tjetrin turqit, gjermanët e austro-ungarezët. Bilanci ishte tragjik, me rreth 500.000 e më shumë të vrarë nga të dyja frontet, prej të cilve mbi 25.000
ishin shqiptarë të tërhequr në një luftë që si ishte e tyre. Në këtë zonë, erdhën diku në vitin 332 para Krishtit edhe ushtrit e Aleksandrit të Madh, e po ashtu ato Osmane që në mesjet morën nga këtu Konstantinopolin. Troja përfaqësonte një avanpost detar, shumë të rëndësishëm, ishte si thuash një lloj jo dogane, një lloj si thuash qyteti i cili ishte shumë dominant zotrus për tregtinë e kohës. Asaj kohë. Dhe kjo përpjekje për të kapur Trojën, që gjeti një motiv romantik, motivin e rëmbimit Helenës nga Trojanët, bëri që të, nga paritin këtë rast, bëri që të, themi, të pasqyrohesh në artë një çështje që ishte një çështje politike dhe, po themi, e politikës globale që da quanim sot me motive politike dhe ekonomike. Duhet përmendur fakti se ka teza nga arkeolog të ndryshëm që mendojnë se qyteti i zbuluar nga Henrik Schliemann nuk është Troja e vërtet, por se ajo ndodhet diku në bregdetin Adriatik. Kjo mbështetet në faktin se në hartat e vjetra në territoret e dikurshme ilire nuk mungon toponimi Ilion, siç identifikojnë ndryshe qyteti i Trojës. Por le të ndalemi një moment dhe të analizojmë të dhënat që sjell vet Homeri për Akilin, një ndër figurat kryesore të Iliadës, pra edhe të luftës së Trojës. Zyrtarisht, ai konsiderohet si një hero i mitologjisë greke. Por ai ishte vërtet i tillë? Le të referohemi sërish Iliadës dhe radhëve të saj. Sipas profesor Apollon Baçes, shpesh përkthimet e ndryshme të Iliadës kanë sjell një produkt mjaft cilësor nga ana poetike, por nga krau tjetër, pikërisht për shkak të kësaj të fundit, janë hequr, zëvendësuar, anashkaluar, apo përkthyer jo në formën e duhur, disa element thelbësor. Kjo ka bërë që ana shkencore të humbë në favor të asaj artistike, çka ka ndikuar jo pak në zbardhjen e të vërtetave të Iliadës e në rastin konkret të figurës së Akilit. Për shembullën do t'ju citoj ato vargjet e fillimit të Akilit, ose gjë që mua më hoqje të vërejtjen. Ajo thotë, këndoj o perëndes tërbimit të Akil Peleidit. Peleidi është Peleo i jati i ti, të mallkuarit që dhimbit pa fund me i solli grekve. Duke flak në Hades, Hadesi është bota në ndheshme, shpirtnët e shumë heronjve duke këthyrë trupët e tyre në pre të qendve të rrugës dhe tufave të shpendve gërbiqarë. Këtu janë radhët hapset e Iliadës, por çfarë fshihet pas tyre? A është vërtet Akili, një hero i mitologjisë greke? Përse Homeri e quan të mallkuar? Në rrasë se ke këto fjallorë, unë kam përdorë këtë autendrilëthën, është fjallorë vetëm për ato të Homerit, mund të ketë ke, për një fjallë mund të ketë 20 shpjegime, po kjo fjallë kishte vetëm një, i mallkuari për shkatërimet e tije. Atëre, kjo me njëherë të fillonë të futë në i mënyrë tjetër, dhe atëre, që ka ky që thëtë në mënyrë të këtilë, i mallkuari që i qoj që dë gjitha këto në botën tjetër. Ka një autoportret që i bën ai vetë vetës, në cilën ai o thëtë që kam shkatëruar 12 qytete nga toka dhe 11 qytete nga deti. Edhe është Apollodori më duket ai që dëfton këto emër të qyteteve, 90% janë qytete grek. Pra siç shkruhet, Akili ka shkatruar 23 qytete, të cilat i rendit shkrimtari dhe historiani grek Apollodori. Por historiografia zyrtare e vendit fqinj, ashtu si shpesh edhe ajo europiane, i konsideron këto qendra në shumicë dërmuese si të themeluara nga grekët e lashtë. I tillë zyrtarisht konsiderohet edhe Akili, pra si pas këtyre të dhënave, një prijes i lashtë grek shkatroi
qytete të lashta greke. A ka diçka që nuk shkon? Ndoshta, fakti që Omeri e quan të mallkuar tregon një tjetër realitet nga i kaq shumë i trumbetuar për Akilin. E këto nuk janë të dhënat e vetme, mjafton të referohesh disa vargjeve të tjera të Iliadës. Mbreti Pelazgëve i Dodonëve Ozeus, ti që nga larg sundon Dodonën dimërkeqe, kurrojnë priftrin Selas, që kur këmbët si lajnë e përdhe flen. Kur unë të fala, lutjen më dëgjove, e më nderove, a kejt duke shkatruar. Pra Akilin e Iliad, falenderon Zeusin e Pelaskve, që e kam bështetur për të shkatruar a kejt, por këta të fundit, pretendohet si janë grekët e lasht. A mundet të ishte pra, ky hero mitik, një grek, dhe të shkatronte po grekët e lasht? Kjo duket e vështirë nëse i referohesh fakteve. Sigurisht, ka mjaft të tjera edhe më të drejtë për drejta. Akili, kudo nga Homeri, përmendet me këtë oikos pedos, këmbë spedi, ose oikos i spedi. Në Iliad, Akili quhet shpesh këmbë shpejti, siç e cilëson Homeri. Por pjesa më interesante është ajo që sjell filozofi dhe historiani grek, Plutark. Sipas ti, heroi në gjuhën vendase thirrej saktësisht as petos, pra ashti shpejt. Leximi apo afërsia me shqipen nuk është e vështirë të kuptohet. Homeri e konsideron Akilin prej argut, hapësirë të cilin historiani grek Straboni e cilëson pelasgjike. E po kështu, edhe kolegu tjetër, Polibi, shkruan saktësisht se fisi a grejnve nuk i përkiste e ladhës. Jo më kot, Akili luta i Dodonës pelasgjike, që edhe arkeologikisht ka sjell të dhënat e qarta deri më sot të mbuluara. Edhe për djeni këtë nga në Dodonë janë gjithë 2600 mbiskrime, nga cilët janë botu vetëm 160 dhe të në segullin nga fillimi, segullit kaluar, nuk botohen të tjerat. Nga këto 160 nuk ka absolutisht asnjë qytet grek, vetëm një herë përmendet Athina dhe janë kudo qytete o Ilir o të Epirit, me fjalë që për mua është Iliria e Jugut, nuk është Epir, edhe të Italisë e Jugut të zonës me sapëve të japikve që është kjo emigracioni Ilir në Itali. Në fakt fjala grek nuk përmendet asnjëherë në Iliad, ndërsa Elen vetëm një herë, që cilësohet një fis i vogël, të cilin Homeri e quan Pelasgjik, por Herodoti thot se Pelasgët flisnin një gjuhë barbare. Ndërsa historiani i madh grek, Tukididi, thot në librin Historia se ishin pikërisht Pelasgët që i dhanë vendit emrin Helladh. Pra, Helenët ishin Pelasgë, po Pelasgët vetë, me gjuhën e tyre barbare. Çfarë ishin? Pelasgët nuk janë grek, domethënë quhen jo grek, në diskutimi është temë vete, domethënë ai ishin indo-europian të vjetër apo nuk ishin indo-europian, domethënë ai popullsi para indo-europiane. Kryevepra sjell detaje edhe për ceremonialet e varrimeve të kohës. Qoftë ceremonia mortore e Hektorit, ashtu edhe ajo e Patroklit, shoqërohen me ligjërime mahnitëse. Në to nuk janë pjesë as Sakejt, as Danajt, pra fiset nga të cilat grekët pretendojnë se rrjedhin. Janë të njëjtat ligjërime që mahnitën udhëtarin britanik Thomas Hughes, kur i preku rreth 200 vjet më parë në Gjirokastër, Himar e Janin, e të cilat i krahasoi me ligjërimet e Penelopës mbi Uliksin. Janë të pafundëm historianët, studiuesit, rrugtarët, të cilët kanë shkruar për gjamën e burrave të veriut të Shqipërisë. Një traditë lasht kjo, e cila përfaqësohet mrekullisht edhe në eposin e kreshnikëve. Ai është një cikël legjendar, i cili padyshim lidhet, të paktën si theksonte albanologu George von Hahn, edhe me eposin homerian. E albanologu von Hahn nuk është i vetmi që bën këtë lidhje. Janë edhe shumë ekspertë të tjerë. Mjafton të kujtosh se edhe vet Iliada nuk është shkruar, por është një rapsodi që vetëm më vonë është hedhur në letër. Ajo ka kaluar në breza, ashtu si shkalonte eposi i kreshnikëve.
Kjo e pik për këto elemente që i ka të moqme, pra, vërtet në vjen një pik nga lashtësia, nga vjen një periudhë, jo vetëm me elemente para Osmane, po vjen edhe me elemente para Slave, para Romake, pra, vjen me elemente të më thanë të një lashtësia të hershme shqiptare, e që dëshmon pra se vërtet mund të bëhen krahasime edhe sot, sa do që ka krahasime, por janë krahasime të shkallës modeste të them të tërheqës e paraleleve ndërmjet epikës e Iliadës dhe ndërmjet epikës e Eposit e Krashtegëve. Pra, në hulumtimet e deri në sotme, është dëshmuar se vërtet këtu qëndron një pasuri e lashtë e të parëve tanë, pra edhe nga periudha ilire edhe më hershme që vazhdon deri në periudhën pelasike, periudhën pra të kohës së Trojës, periudhën e kohës së Homerit, pra periudhën e njerit ndër krijimet më të bukura pra poetike që i ka trashëguar bota sot. Në këngën e 23 në Iliad, shkruhet edhe për varrimin me tum, që ju bë Patroklit nga Akili. Kjo lloj ceremonie veçantë përdorej qoftë tek para ilirët, ashtu edhe tek para grekët. Por ka një ndryshim të madh. Në kohën ku zhvilloi kjo ngjarje mitike, varrimi me tuma nuk përdorej më në Greqinë e lashtë, ndërsa në Iliri, kjo traditë është ruajtur e pasuar si pjesë natyrshme deri të paktën në shekullin e 4-të para erës sonë. Pra ky detaj në dukje i vogël, i sjell nga Homeri, zbulon një fakt të jashtëzakonshëm. Nëse në Greqinë Mikenase, varrimet me tuma ishin zhdukur, kujt i përkiste ky ceremonial? Për dietarin britanik Nicholas Hammond, këto element flasin qartë për rënjët e Akilit dhe njerëzve rreth tij. Por përse të gjitha këto të dhëna janë anashkaluar apo treguar në mënyrë të ndryshme nga që ka sjell vet Homeri? Sigurisht, edhe kjo e kishte një arsye. Ajo nuk ka të bëjë me historinë, por është politike. Qëllimi ishte krijimi i një miti, e ai nuk duhet të ndahej me askënd. Gjithçka ka nisur shumë vonë, pas revolucionit të 1821-shit, të drejtuar nga Arvanitasit. Nga ky moment e më pas, u krijua një bosht nacionalist i fort, mbi të cilin u mbështet shteti i ri grek. Ekziston një lloj vetdije që lufta e Trojës ta përket ne grekërve, ne jemi si thosh. Edhe natyrisht në firmën e një lloj programi nacionalist, deri ke megal ideja që u bë më vonë si thosh, që u shfitërua se në periudhën klasike greke nuk ka qenë kështu. Kjo puna e luftës Trojës ishte një problem kryesor. Unë kam parë, ne kemi motive, edhe në Shqipëri, në arkeologjit, që reflektojnë luftën Trojës. Fatikësia keq është sepse kështu është përapur. Është përapur edhe ka ngjerë kjo dhe gjë. Është përapur si një luftë greke, po miti është një gjë edhe realiteti është diçka tjetër, nga ana arkeologjike edhe nga ana historike. Unë jo them mini lufta e parë botënore në ato shkrimet e mia, do thëtë është në atë kohë pa dëshim që atë indianët e Amerikës ishin të për larkë për të marë pjesë, po që kishë, që nuk ishin nga kjo botë aty u futë. Askush nuk mund të thot me siguri nëse Homeri ekziston të vërtet. Me shumë gjasa, këngët janë shkruar nga disa autorë dhe jo vetëm nga një i tillë. Për disa studiues, Priam do të thot Prijës jam, ka pa fund të tjera, që mund të analizohen e që dëshmojnë qartazi për rënjët e eronjëve të kësaj lufte mitike. E ato janë shumë të ndryshme, nga sa është përhapur masivisht. Hektorit e Keneida, quhet Dardan. Uliksi, përdor një lundër thesprote. E sa element të tjerë, fshien të Komeri, e të cilat ndihmojnë në një të vërtet të madhe, e kaq të rëndësishme për botën e lashtë. Kishë Akili, kjo është një dru masiv që është gjetur vetëm me Libohov, se me të tila dimensione është shumë e vështirë për ta gjetur, në rrëp të tharë të Libohovës. Kjo është një vepër që është, e kam punuar në pasion të math,
sepse dhe akili ka rënë një tonë. Iliada është një kryevepër e përkthyer thuajse në të gjitha gjuhët e botës, çka do thotë se çdo fakt që ne sollëm është lehtësisht i verifikueshëm nga gjithkush. Sa do të jetë ndërhyr, apo të jetë ndryshuar, rrathë Omerit ruajnë sërisht gjurmët e dikurshme. Gjurmë që faktojnë lidhjen e fort që Pelazgët, Ilirët, kishin me luftën e Trojës. Këto janë të vërtetat që sjell Iliada e Homerit, kjo kryevepër e jashtëzakonshme e popujve të lashtë. Për gjurmë shqiptare, Marin Mema.